Thellohet lufta mes institucioneve në vendin ton, pas akuzave të ashpra të kryeministrit Berisha dhe qeverisë ndaj presidentit Topi, edhe shefi i shtabit të përgjithshëm general Xhemal Gjunkshi del kundër kreut të shtetit. Në një intervistë për Zërin Amerikës, zoti Gjunkshi mbrojti ministrin Imami për rastin e mërimit të Ferdinand Krishpës si komandant i flotës zetare, në vend të Kudreçelës, duke thënë se është kompetencë e tij dhe jo e presidentit. Bazuar në 1999 të kushtetutës shqiptare, ato emrohen nga ministri, por pastaj nënshkruhen nga presidenti të gjithë komandantët. Ju e keni ngritur këtë çështje në zyrtarët ushtarak të Shqipërisë? Ndjej dy sa rëndë një herë që emrimin deri në gradën kolonel e bën ministri i mbrojtjes. Tu nuk kemi të bëjmë një gjeral që ministri ka emru në detyrë pa e të vetu të presidenti Republikës. Plot 3 vjet nga ndarësimi në NATO, general Gjunkshi vlerësoj hapat që ka bërë ushtria jo në reforma dhe në rolin e saj paqëruec. Si pas Gjunkshit, Shqipëria është vendi 5 për kontribute në Afganistan, ku forcat tona tashmë kanë edhe mision luftimi. Gjunkshi nënvizoj dhe mardhonjet e afërta të vendit tonë me SBA, si aleatin më të afër strategjik.